Gerta, të përshëndes, ke marrë informacione nga bluzat e bardha, si është gjendja shëndetësore avokat mëngjesit? Të përshëndes Fabiola, atëherë ka një përmirësim të gjendjes shëndetësore të avokatit Sokol Mëngjesi, i cili në fakt prej 6 ditës ndodhet në gjendje kome, i shtruar në shërbimin reanimacioni në spitalin e traumës. Ditën e sotme, pas rezultateve të bërë të nxjerra nga skanerët që mjekët i kanë bërë Sokol Mëngjesit, ka një përmirësim të parametrave jetësor të avokatit dhe pritet dhe në këtë mënyrë mjekët i kanë bërë do t'i bëjnë pra ulje të dozave të medikamenteve për të pasur një zgjidhje të avokati Sokol Mëngjesi. Me gjitha të duhet teksuar se zimi bëhe gjithmon gradualisht dhe avokati Sokol Mëngjesi do të vijoj të je qëndroj në monitorim dhe në mbikëqyrën e vazhdueshme nga ana e mjekëve neurokirurg dhe në reanimator në spitalin e traumës. Avokati Sokol Mëngjesi do dhe të prej 6 ditës tashmë intubuar për shkak se gjendja e tij u përkeqësua disa orë pasi ai u paraqit në spital për shkak të goditjeve që mori në kokë dhe për këtë arsye ju formua një edem si pasojë e goditjes por dhe rënjes në tokë gjatë sulmit që u bë në zonën e ish bllokut. Por ka kaluar tashmë 6 ditë dhe fatmirësisht duket se ka një përmirësim të gjendjes shëndetësore të avokatit Sokol Mëngjesi. Është një lajm i mirë ky për gjendjen shëndetësore të avokatit dhe mjekët sigurisht që do vijojnë ta mbajnë atë në mbikëqyrjen, por me gjitha të, do të ketë një ullje të dozës të medikamenteve për të realizuar një zgjim gradual të avokatit Sokol Mëngjesi. Mirë, Gerta, unë të falenderoj për të raportim të drejt për drejt. Faleminderit.